Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Zodiac Oracle, sot do të ju flasi për hënën e plot në shenjën e vigjëreshës, e cila zhvillohet në datën 7 dhe do të shohim se çfarë ndikimi ka për secilin prej nesh. Por fillimisht le të shohim disa tipare të përgjithshme të kësaj hëne, çfarë duhet të bëjmë kujdes dhe si do të ndikohemi në via të përgjithshme. Atëherë kjo hën ndryshe quhet hëna e krimbave të dheu, do thosham te pse, sepse jemi në stinën e pranverës, në mos harojmë dhe tim shumë mi që toka është në duke u zhvilluar, është duke u gjallëruar, normalisht kush e punon tjetër vetëm se krimbave. Kështu që po kështu quhet kjo hën, me thënë të drejtën. Dhe ju thash që zhvillohet në shenjën e vigjëreshës dhe është çike vështirë, por është edhe një hënë e cila sjell edhe zgjidhje. Në këtë hënë do të marrin pjesë Marsi, Urani, do vi dhe Saturni normalisht një orë më pasi të zhvillohet, pasi të kemi kulmimin e hënës së plot, kemi dhe Saturnin i cili kalon në po të njëjtën ditë në shenjën e peshqve, por që çfarë shohim realisht me këtë hënë e cila zhvillohet në aksin e vigjëreshës dhe të peshqve. Ju thash nuk është ndër hënët më të mira të mundshme, mos harroni që hënët e plota zakonisht sjellin me vete edhe mbylljen e situatave të caktuara, mbylljen e cikleve të caktuara, na tregojnë se çfarë po e bëjmë gabim dhe se ku duhet të korrigjohemi dhe ajo çka them që kjo ka si tiparin e saj kryesor është të na zgjojë nga ëndrat. Domethënë, prandaj dhe është në këtë aks ku realiteti ndeshet me ëndrën. Dhe po, ka ardhur momenti, sikur se thashë, të zgjohemi nga ëndra, të shikojmë realisht se ku jemi, cili është realiteti. Kështu që nëse kemi idealizuar persona, situata në jetën tonë deri më sot, ose ndryshe kanë qenë gjëra dhe ndryshe ne kemi vendosur t'i shohim, atëherë dhe do të vuajmë pasojat e dhe të veprimeve tona, po dhe të perceptimeve tona deri më tani. Kështu pra, kjo është një hënë e cila vjen për të zbuluar gjëra, domethënë përmes situatave që do të krijohen përmes përplasjeve, përmes tensioneve, sepse do të krijohen situata të tilla, ju thash, nuk është e lehtë që të mbaroj diçka në mënyrë që diçka të largohet, sepse duhet të largohet, duhet të ndodhi në mënyrë të pashmangshme diçka që ta detyroj këtë gjë të ndodhi. Kështu që po, shumë përplasje, shumë tensione, shumë gjëra që dalin në sipërfaqe, por edhe zgjidhje, sikur se ju thash që vin aty papritur, duke qenë se këtu në këtë hënë merr edhe Urani pjesë, është momenti ku Neptuni takon Marsin dhe këtu tani është edhe ai një prej aspekteve, le të themi, që nuk ndikojnë pozitivisht. Pse? Sepse të dyja këto bashkë, njëra është ëndra, është janë situatat e gënjeshtra, janë ato situata ose ato ndjesi platonike, domethënë janë është momenti ku duhet të kem kujdes nga gjithçka që është një ëndër ose nga gjithçka që më serviret si shumë e bukur, por realisht fsheh nga pas diçka tjetër, diçka të rrezikshme, diçka që nuk më leverdis. Kështu që nga momenti që këta të dy plasen me njëri tjetrin, këta dy planetë rëndësishëm, dhe duke qenë se njëri prej tyre Marsi takon edhe Uranin, do më thënë janë tre planetë që marrin pjesë, nga njëra anë është Neptuni, si ku si thash ëndrat, situatat e gënjeshtra, zhgënjimet, fakti që shikoj gjërat më bukur nga ç'duhet, kemi Marsin i cili intensifikon situata dhe në mënyrë të vështirë të tregon se ku je realisht, kemi dhe Uranin që, Urani pastaj, që të themi për Uranin që i merë dhe i bën gjërat pastaj si do vetë. Por që po, janë situata të papritur ato që vinë dhe sado e vështirë tjetë situata, ka edhe zgjidhje sikurse ju thash, por që ajo çka është e rëndësishme me këtë të plot është që të hapim sy të kuptojmë se ku jemi dhe pasaj të marrim dhe vendime të rëndësishme. Tham që në po të njëjtën ditë është edhe Saturni i cili merr pjesë, nuk do thosha, por që hyn, kalon në shenjën e peshqeve dhe këtu tani përplasemi tamam. Këtu është ajo që themi përplaset realiteti me ëndrën, sepse duke qenë se deri më dje, pavarësisht se shumë situata janë munduar të na tregojnë se ku jemi realisht me persona të caktuar sidomos, por edhe me ato çka kemi menduar nëse po e bëjmë siç duhet, duke qenë se kemi një hënë e cila vendoset në një shenjë shumë praktike,
dhe detajiste, si që është vigjëresha, dhe duke qenë pastaj se dhe vetë Saturni kalon në shenjën e peshqve, çfarë bën të trondit aq shumë sa që do apo s'do, me se s'bën duhet që t'i hapësh syt. Detyrimisht do i hapim syt, kështu që mendoni se kjo hën vjen për t'i dhënë fund situatave që ka nisur diku aty nga Marsi, do të thotë nga fundi i Marsit 2022, është momenti kur Saturni kaloi në shenjën e ujorit, duke qenë tani se largohet nga ajo shenjë, ashtu sikur se hyri me ato ndryshime që solli në atë moment, me po ato ndryshime largohet. Do të thotë që godit i fort kur hyri, godet fort edhe kur del nga kjo shenjë, shenja e ndryshimeve, e situatave të papritura që ndryshojnë në mënyrë radikale, papritur. Dhe po është momenti ku ato situata të cilat nisën sikur se tash në fund të marsit 2022, mbani mend se çfarë mund të ketë ndodhur në jetën tuaja në këtë periudhë, në qoftë se nuk shërbejnë më, atëherë vin për tu larguar një herë mirë nga jeta juaj, ose të paktën do të ndjeni sikur po jetoni ndikimin e fatit. Domethënë çdo gjë është prekje e fatit në këtë moment. Është momenti i sikur se ju thash gjërave që dalin në sipërfaqe, që zbulohen, e skandaleve, por nuk është vetëm në plan, nuk na ndikon pra vetëm në plan personal, por ndikon shumë edhe në plan qeveritar. Atëherë në momentin që Saturni do të vi këtu në shenjën e peshqve, keni parasysh që ndikohemi shumë si shtet, ne duke qenë se jemi shigjetari dedicit të parë. Dhe disa situata që ndodhen në vitet 90, po dhe 60 do t'i përjetojmë përsëri. Okej, do t'i përjetojmë përsëri, nuk do thosha me të njëjtin intensitet, por që sido që të jetë ajo që është e vjetër dhe ajo që nuk shërben më, duam apo s'duam, duhet të pranojmë që duhet të largohet. Okej, do të thënë, mbase dhe jo lehtë, por që sido që të jetë duhet të largohet. Kështu që po shumë skandale keni për të dëgjuar, dhe për sa i përket farmaceutikës, edhe për sa i përket barnave në vija të përgjithshme, ose kimikateve, nëse politikës, si kurse e tash, artit, pse jo, por edhe misticizmit. Do me thënë, janë shumë gjyra që marrin pjesë, duke qenë se është dhe Neptuni këtu që merë pjesë, kështu që shumë persona që kanë dalë si reformator të mëdhenj, për shumë, ose si influencues të mëdhenj, qoftë në botën e artit, sikur se tash, por edhe në botën e spiritualizmit, atëre këtu do të goditen rënd, në qoftë se gjithmonë nuk janë të vërtet, por janë thjesht të shtirur në atë gjë që bëjnë. Dhe po, në vija të përgjithshme, përgatituni për skandale, do kënaqemi, do me thënë, me ato që do shohim, po dhe do të shqetësohemi, duke qenë se do të ndihemi tepër të mashtruar dhe tepër të çorientuar nga gjitha ato gjëra që kanë ndodhur, i kemi perceptuar si të vërteta, dhe tani kuptojmë që thjesht kanë qenë mashtrime të mëdha. Tani çdo hënë e re dhe çdo hënë e plot lidhen së bashku. Hëna e re të jep mundësinë për të realizuar gjëra, do të thotë për të nisur diçka të re. Hëna e plot të jep të kuptosh se a kishte bazat e dura, dhe nëse po, atëre vazhdojmë, nëse jo, atëre këtu ndalemi. Kështu që hëna e re e muaj të kaluar na dha mundësinë se cilit prej jush mund ta shikoni këtë në postimet e mia të mëparshme, se si ndikoi apo çfarë ndikimi do të kishte tek secili prej ne. Atëherë, duke qenë se na dha mundësinë për të bërë gjëra në vija të përgjithshme, tani kjo hën e plot vjen dhe teston se çfarë realisht është bërë. Dhe në qoftë se sikur se ju thash, gjërat i kemi bërë siç duhet, i kemi shfrytëzuar mundësitë që na janë dhënë, atëherë po është mundësia që të vazhdojmë përpara dhe të shikojmë gjërat edhe më tepër të realizuara. Por mos harojmë që kjo është hënë e plot, dhe hëna e plot si do shtjet ka qëllim të mbaroj situata, të mbylli çështjet caktuara. Kështu që në vija të përgjithshme në këtë fazë jemi. Shumë ndryshime kemi për të parë si në jetën tonë personale, ju thash, dhe në përgjithësi, anë mban botës, dhe për sa i përket motit, do të kemi shumë ndryshime. Këtu më tepër ajri merr pjesë dhe uji, normalisht. Kështu që erë të forta, do me thënë, mund të kemi, do kemi këtu, me detet, do me thënë, që do ndikojnë për oqeane, në për detet, në për fortuna, gjëra, stuhi pse jo,
Po, që po, më tepër ndikon merë pjesë, dhe të shkojmë gogja ndryshime klimaterike, po dhe edhe gjëra të vështira përsa i përket klimës. Po që kanë lidhje me ajrin dhe me ujin më tepër, okay? Kjo është pra edhe ideja. Dhe normalisht që është rënë e plotë dhe ndikon në psikologjinë tonë, kështu që mundoni të rini të qetë, ose mundoni të ruani qetësinë, sepse është dhe Marsi aty që ndikon, është edhe Neptuni që ndikon dhe që na bën të shohim gjërat ndoshta dhe më keq nga ç'duhet, ose shumë mirë ose shumë keq, nga të dyja ka kjo si. Por që duke qenë se është dhe Marsi, atëherë bëni kujdes sepse Marsi intensifikon situata, acaron dhe më tepër, nxit, nxit për më shumë, për më keq zakonisht. Kështu që po me kujdes, domethënë faza është dhe do kaloj, mos harroni që çdo gjë bëhet për një arsye të caktuar dhe këtu arsyeja është vërtet ajo që thash dhe shumë e rëndësishme që thjesht të zgjohemi nga ëndrat, kaq. Këtë ka si qëllim kjo hën, por dhe ngjarjet e tjera që do të rrjedhin brenda këtij muaji dhe në vazhdim, në vitet në vazhdim, thjesht si qëllim kanë të na zgjojnë, të na bëjnë të kuptojmë se ku jemi realisht dhe ku po shkojmë, ku po drejtohemi. Po për gjërat e tjera do flasim më vonë, si për shembull ndikimi i Saturnit dhe i Plutonit që në fund të muajit ndryshon dhe ai pozicionin e tij dhe kalon në shenjën e Ujorit, aty pastaj gjëra të bukura kemi për të parë aty. Kështu që për sa i përket logjikës dhe për sa i përket ndjenjës, kjo hën me të vërtetë që intensifikon situata, shumë të ngarkuar dhe të irrituar do të jeni, sidomos ju që i përkisni shenjave si vigjëresha vet, peshqit, as e bëhet fjalë, shigjetari, por edhe binjakët, duke qenë se ju të binjakëve keni dhe Marsin në shenjën tuaj, atëherë bëni kujdes vërtet sepse do të shpërtheni në momentin e kësaj hëne, do me thënë brënda këture ditve, nerva tuaja nuk e di, do me thënë do t'jeni me të vërtet shumë të karikuar dhe personi pa që do i dali për para, them se ka për qënë dhe aji cili do t'a pësoj dhe do bëni kujdes ju që ju përmenda dhe zdo mos ju që keni lindu nga data 3 deri në datën 10, okay, të shenjave përkatëse që përmenda. Kështu që sikur se ju thash, është momenti ku përplasen në realiteti me ëndrën dhe më në fund logjika fiton. Dua të mendoj se fiton dhe merrni vendimet e duhura ashtu sikur se duhet. Sigurisht do të jeni, do të ndiheni shumë të ndjeshëm gjatë kësaj periudhe, shumë të prekshëm nga situata që ndodhin rreth e qark, por mundoni të përdorni arsyen për të marrë edhe ato vendimet e rëndësishme dhe për të qëndruar me këmbë në tokë. Sido që të jetë, fazës që ju thash dhe do kaloj. Tani, sikur se ju thash, brenda, duke qenë se kjo është një hënë e cila zhvillohet në shenjën e Vigjëreshës, që është detajiste, normalisht që vëmë re ato çka nuk shkojnë në përditshmërinë tonë. Pra, vëmendja jonë vendoset pikë së pari në përditshmërinë tonë. Puna, shëndeti, rutina, okay, çfarë e bëj mirë dhe çfarë nuk e bëj mirë. Në qoftë se ka diçka që nuk po e bëj mirë, ajo gjë duket, ka filluar të duket dhe shenjat e para na jep shëndeti, okay, ose ndihemi shumë të trysnuar, shumë të stresuar, shumë të lodhur nga përditshmëria jonë, është mirë të dëgjojmë atë çka intuita na thot, në qoftë se diçka mendojmë se nuk është mirë, nuk është mirë. Shumë prej jush do aq shumë do të tronditen ose aq shumë do të ndjehen të lodhur gjatë kësaj faze, saqë nuk do të ishte çudi nëse do të vendosit për shembull të jeni në erë karrierën tuaj. Nuk do të fare çudi nëse disa prej jush do të vendosin që nuk doni më të bëni atë punë që bëni, por doni të bëni diçka tjetër, për shembull diçka më spirituale, diçka që ju jep më tepër kënaqësi shpirtërore, le të fitoni edhe më pak, mjafton por mjafton të jeni mirë, okay, të jeni mirë shpirtërisht dhe mendërisht, sepse një pjesë e madhe juaja po e humbisni fare të ruan, domethënë. Kështu që jeni shumë të lodhur dhe në qoftë se ka diçka që po vini re që ndikon dhe kjo gjë është puna që bëni, ajo përditshmëria që keni dhe karriera që keni ndjekur dhe nuk ju përshtatet, atëherë po, gjëja e parë që do të largohet është pikërisht kjo gjë. Megjithatë, mos u nxitoni, matini mirë mundësitë tuaja, mos merrni vendime të shpejta dhe të nxituara në qoftë se nuk e keni gjetur një zgjidhje më përpara, do të thonë, ok, iki nga puna, po tani duhet dhe një plan apo jo, duhet dhe një strategji, ku do vete, çfarë do bëj, nëse keni një burim tjetër të ardhurash, ok, nëse keni një talent që mund ta shfrytëzoni, jam shumë dakord, nëse dikush ju ka lënë diçka përsëri dhe mund ta shfrytëzoni për më shumë fitim, edhe këtu jam dakord, por mos merrni vendime të rëndësishme dhe sidomos kaq shumë rënjësore, në qoftë se nuk e keni një plan të dytë, ok? Sido që të jetë kjo hën këto ka
këto sjell, këto ndryshime ka me vete, dhe gjithashtu është edhe momenti ku sikur se tash jemi të ngarkuar, shumë të ngarkuar psikologjikisht, dhe nëse deri më sot i kemi mbajtur gjërat brenda vetes, them se brenda këtyre ditëve do të shpërthejmë dhe do të shpërthejmë fort. Dhe mirë do të ishte të ndodhte kështu. Pse? Sepse nëse tani do të trysnoheni veten përsëri dhe do e lini këtë hënë të kaloj përsëri duke i mbajtur gjërat brenda vetes tuaj, do të shpërtheni pastaj një moment tjetër brenda muaj që do i prishë shumë punë. Kështu që mirë do ishte çfarë keni për të thënë, çfarë duhet ta thoni, çfarë nuk e mbani dot më brenda vetes, ta thoni, okay? Ta thoni dhe ndonjëherë duke qenë të sinqert me veten dhe me të tjerët, aty gjenden dhe zgjidhjet. Duke i mbajtur, duke trysnuar veten, trysnojmë dhe të tjerët dhe kështu pastaj krijojmë dhe më shumë probleme, asi bëhet fjalë. Keni nevojë dhe do të kemi nevojë për do ta ndjejmë shumë të nevojshme këtë gjë, me thonë të gjejmë një farë ekuilibri. Fundja gjithçka që po ndodh për këtë gjë po ndodh që të gjejmë ekuilibrin me dy zgjyrave kryesore, atë çka kam në mendje dhe atë çka është realitet. Kështu që gjithçka për këtë gjë bëhet, sikurse ju thash. Asgjë nuk është perfekte, mos harroni ky kjo hëna e plot në këtë shenjë që është perfeksioniste, kërkon perfeksionizmin dhe ndonjëherë prandaj edhe ishni dorë sepse ju duket sikur asgjë nuk e bëni siç duhet, por që nuk ka perfeksionizëm, okay? Nuk ka perfeksionizëm. Sido që të jetë, mund të mundohemi të organizohemi, mund të mundohemi të vendosim një agjend, një përparësi në rutinën tonë. Por që perfekcionizëm nuk ka dhe gjithmonë do ketë gjëra që na dalin jashtë kontrollit, sido që të jetë mund të bëjmë atë maksimumin tonë për të qenë të paktën sa më shumë të organizuar. Dhe kjo përsa i përket marrëdhënieve tona, kjo përsa i përket bashkëpunimeve tona, kjo përsa i përket ambientit ku punojmë, po dhe jetojmë, kështu që nëse ka gjëra të cilat i keni lënë pas dore dhe nuk kanë përfunduar ende, është tani momenti i dur që të merreni me to për t'i mbyllur njëherë e mirë. Dhe kjo në përgjithësi, okay, përsa ka të bëjë me organizimin e jetës tuaj në vija të përgjithshme dhe të ambienteve ku punoni, por edhe jetoni. Këtu tani ju thash që jo çdo gjë është e keqe, sepse ju thash që urani merr pjesë dhe merr pjesë bukur. Okay, kështu që kjo hën e plot krijon një aspekt shumë të bukur dhe të favorshëm me Uranin nga shenja e Demit, që do të thotë se atje ku është problemi, aty vjen dhe zgjidhja. Dhe në fakt dua të besoj se pavarësisht nuk do shte letë, me thënë, nuk dua t'ju gënjej, nuk është as pak një hën e letë, por të paktën për çdo problematik që ajo sjell, për çdo tronditje të madhe që sjell me vete, sjell edhe një zgjidhje. Kështu që këtu kemi zgjidhje dhe fal Uranit kjo gjë. Kjo mund të jenë, këto gjëra mund të jenë zgjidhje, por mund të jenë dhe vendime që merren papritur. E keni parasysh kur riskon dhe thua, "O po, ta marrje e mira, le të vej ku të vej, unë do e marr njëri iniciativën, le të më nxjerri ku të më nxjerri." Është pikërisht momenti ku të del shumë mirë, të del me të vërtet shumë mirë. Dhe këtu cilat shenja favorizojnë më tepër? Shenja si Demi vet, Ujori, Luani, por edhe Akrepi. Okay, këto janë ato të cilat ndikohen edhe më tepër dhe ndikohen pozitivisht. Kështu që me të vërtetë do të ketë sikur se thash, sepse Urani është e papritura, është e papritura që thotë yp të jep një shuplak dhe thotë hapi sy tani shiko se ku je. Ose ecën ti drejt greminës, në momentin e fundit hap syt dhe shikon se ku po jet hapat. Kështu që me të vërtetë do të ndodhin, do të rrjedhin ngjarje papritura, në kuptimin që sikur se tash zgjohem ose përballem me një të vërtetë që nuk mund ta kundërshtoj më, ose nëse kam gabuar, bam bam hapen sytë edhe do zot të përballesh me realitetin. Dhe kujdes juve shenja e peshqve, sidomos e diçi fundit, i dyti aty nga diçi i dyt, fundi diçi të dytë dhe diçi i tretë, pse? Nëse keni gabuar do përballeni me pasojat e veprimeve tuaja. Tani çdo gjë, çdo e palar do ju dali në sipërfaqe, kështu që poshtë momenti i zbulimeve të mëdha që normalisht na shokojnë, shiko se këtu do të dëgjojmë shumë skandale për shembull me ushqimet. Duke qenë se jemi në shenjën e Demit dhe Urani është aty akoma dhe duke qenë se këtu jemi në aksin vigjëreshe dhe peshk, çfarëdo gjë që ka lidhje me kimikate që lidhen me ushqimet, okay, domethënë, pra ushqime, kimikate, mendoni, dhe përditshmëri, domethënë për të gjitha ato ushqime, për gjitha ato produkte që ne përdorim për ditshmërinë tonë, do të dalin skandale plot. Këtu tani dolën që dolën para ca kohësh, po ham çamielli po ham, e mord vesh çamielli po ham, por kanë edhe më shumë akoma për të dalë. Gjithashtu çfarëdo gjë që ka lidhje me tokën, çdo gjë që ka lidhje me
paran e rjedhshme, e kupton që lëviz edhe pronën. Sido që të jetë toka 1, çfarë do lëgjë që ka lidhje me tokën 2, ushqimet që konsumojmë 3 dhe produktet që kanë lidhje me ushqimet që ne konsumojmë ose kimikatet që përdorim në përditshmërinë tonë, do dëgjoni plot për këto gjëra, do të shokohemi, por në fund kuptojmë se ku jemi na, ju thash, kjo është qëllimi. Ky është edhe qëllimi, sido që të jetë, është momenti që japim fund situatave të caktuara, sikurse ju thash, përmes atyre ngjarjeve që do të rjedhin, dhe më në fund thjesht vazhdojmë përpara. Do të thënë ideja është të vazhdojmë përpara, por si të vazhdojmë përpara, jo siç e kemi bërë deri dje. Do të thënë duke qenë se këtu Urani kërkon ndryshime, këto ndryshime nuk janë zakonisht ato që ne jemi mësuar. Ok, do të thënë ndryshe do t'i bëjmë gjërat prej këtej në vazhdim, pse që të jemi dhe më mirë, por edhe të kuptojmë se kemi dhe mundësi, ok? Gjithmonë ka mundësi. Për më mirë, truri do punoj me fuqinë e ti, me kapacitetin e ti të plot, gjatë kësaj hënë të plot, kështu që çdo ide që do keni, çdo frymëzim që do keni, përdori në favorin tuaj dhe në parashikimet e mia të muajt ju kam thënë që shumë prej jush do të jenë ata të cilët do mos shenjat e ujit, të cilat ato frymëzime që do të kenë tani duhet me se zbën të shfrytëzojnë. Pse? Qoftë edhe një aktivitet i kohës së lirë që mund të keni, ju sjell fitime të mëdha nëse e ktheni në profesion dhe mos harroni të dini të kënaqeni, të argëtoheni jeta një herë. Jetohet, nëse jepet mundësia për ekskursione, për lëvizje brenda apo dhe jashtë shtetit, mos e mendoni dy herë. Okej, okay, por edhe ka dhe disa prej jush të cilët do të merren me merre me time, me ndërtime, ndoshta ose arredime, do ndryshoj arredimin në ambientin ku jetoni ose dhe punoni, por që sido që të jetë kjo gjë për mirë ndodh, okej? Okay? Por mirë ndodh. Nëse ju pëlqen teknologjia, atëherë edhe mund të shpikni ndonjë gjë si dietë. Mund të shohim, jo si dietë mund të shohim, por do të shohim edhe se këtë harrova ta thosha, mos harrojmë që Urani është edhe teknologjia vet, domethënë është arti i teknologjisë, nëse mund ta them, ta shprehim në këtë mënyrë, sidoqoftë që të jetë, po dhe teknologji të reja do të shohim të shpikura ose aplikimet e tyre të reja, AL-ja në zhvillime sipër është gjithmonë, kështu që nuk i dihet se çfarë kemi për të parë dhe përse i përket teknologjisë, plot gjëra të reja domethënë. Kështu pra, kujdes sepse thash që kjo është një hënë plot që aspektet e tija i ka të këqija me këtë Marsin, por edhe me Neptunin, kështu që trysnia do të jetë e madhe. Do të doni të bëni ndryshime të mëdha në jetën tuaj, sikurse ju thash sepse u ju ka ardhur majtë hundës, por që mundoni të keni një plan të dytë dhe mos u nxitoni sepse Marsi gjithmonë të nxit dhe të gabon, okay? Të bën të gabosh. Kujdes se çfarë nxirin nga goja, kujdes se çfarë thoni, ka shumë mundësi që të tjera gjëra ju thoni, asgjë nuk kuptoni, madje këmbgulin ato gjërat tuaja, nuk është gjë e mirë kjo gjë. Okay, sidomos ju shenja e binjakëve, bëni kujdes pse Marsin e keni akoma në shenjën tuaj, kështu që binjakët, peshqit, vigjëresha, e keni që keni hënën e plot në mbikokun tuaj, por që keni edhe Marsin që ju a intensifikon dhe më tepër gjërat, kështu që me kujdes. Okay, me kujdes. Nëse shumë gjëra kanë për të thënë, shumë gjëra kanë për të sqaruar, nuk ka për të qenë, nuk kanë për të bërë në mënyrë më të lehtë mundshme dhe më të butë mundshme, por që rëndësi ka që të paktën ato që duhen thënë. Dhe kujdes me Neptunin sepse ju thash ndryshe janë gjërat dhe ndryshe i shikoni. Fluturoni dhe bini pastaj pa parashut, një dhe e dyta i shikoni me çdo gjë shikoni me sy roz. Pamje e bukur. Boqelli dhe roz, çdo gjë. Çdo gjë e bukur, por ama kur shikon realitetin pastaj, e kupton që nuk ishte gjë tjetër vetëm një iluzion, vetëm një ëndër, vetëm një gënjeshtër. Okej, okay? Kështu që shumë të ndjeshëm keni për të qenë juve shenjat që përmenda që ndikoheni nga kjo hënë plot, por dhe shenjat e ujit, goxha, kështu që me kujdes, nervozizmi 1, acarimi 2, ndjeshmëria e lartë 3 janë ato të cilat ju bëjnë të gaboni dhe ato gjëra që thuhen pastaj nuk të rriqen më. Okej, okay? Domethënë, kështu që me kujdes. Ju thashin në botë një të ditë, kemi dhe Saturnin që kalon në shenjën e peshqve, ma dje një orë më pas, dikoti nga ora 2 e ca, i bjedo me thënë që dhe Saturni vjen në shenjën e peshqve, edhe letëm i presim fatin një jetë tona, diçka ka vendosur fati për ne, do e ndjejmë goxha shpejt, okay? Goxha shpejt, se kush ndikojnë për sëri potin të shenja që kanë edhe
këtë anë të plot mbi kokat e tyre. Kështu që me kujdes dhe me kujdes, sikur se thash, është vetë Neptuni ai i cili sjell ndryshimet meteorologjike, okay? Bashkë me këtë hënë të plot, mos harrojmë që dhe Urani po ashtu, kështu që ore nuk i diet, unë uroj mos të kemi më tërmete, sinqerisht ju them, nëse kam një frikë të madhe, duke qenë se janë këta të tre që marrin pjesë, atëherë këtu kemi tërmete, por mos harrojmë që kemi dhe ujin dhe mos o zotë ndoj ndonjë tërmet i bie që na përlau uji na mori më qafë, do me thonë, po që frikën e kam, sepse Urani në fakt sjell tronditje të mëdha, kështu që o do jenë të tilla gjëra që uroj të mos jenë, ose pastaj ndonjë shpërthim përsëri vulkanik, që edhe kjo shoqërohet, ju e dini shumë mirë me çfarë pasoja, është përsëri jemi në ujë dhe përsëri jemi dhe në ajër me këto ndikime, por kemi dhe stuhite mëdha, nuk e di. Të shohim afër këtyre ditëve diçka të tillë, domethënë do shohim ndoshta dhe afër diku këtu nesh në gjitonin ton, por edhe diku më larg, për shembull çka janë këto vendet më egzotike, okay? Domethënë sidomos Lindja, por edhe çka janë Filipine, çka janë Fiji, çka janë këto vendet andej, domethënë këto ishujt, edhe këto mund të sjellin ndonjë gjë të tillë. Kam frikë Italin, nuk e di, ka një çik një vulkan atje, kemi Santorini nga ana tjetër, nuk e uroj që jo. Uroj të mos kemi ndikime të tilla, por se di, nuk e di. Të shohim dhe shpresojmë që asgjë e tillë e keqe nuk do të ndodhi. Le të mbaj Zoti dorën edhe të na ndihmoj në këtë rast, kështu që tham, cilat le të themi edhe njerëz se cilat janë shenjat që ndikohen më tepër. Kjo është një hënë e cila zhvillohet në 16 gradë 40 minuta të shenjës së vigjëreshës. Thashë që shenjat do ndikohen më tepër janë shenja e binjakëve, vetë vigjëreshës, e shigjetarit, por edhe e peshqve, që kanë lindur nga data 3, si kur se i thashe, deri në datën 10, afërsisht, por mos harëm që nuk kemi vetëm shenja jonë, jo mundet, po kemi, e pa mundur të mos kemi, qofte një planet të rëndësishëm në këto shenja, ose ashendent, ose hën, ose planet si për shumë Mars, Afrodit, Merkur, që janë planetet e vegjë që lëvizin shpejt, normalisht edhe ndikojnë më shumë në jetët tona, kështu që ju bëni kujdes. Sigurisht që nuk përjashtohen edhe shenjat e tjera, shenja si Demi, si kurse ju thash, Demi, Akrepi, Luani, Ujori, them se ndikohen më pozitivisht. Okej, nga kjo hënë e plot, por që leti shohim tani në mënyrë analitike se si se cila shenjë ndikohet prej këtyre ndikimeve. Unë dua ta nis nga shenjat që thashë ndikohen më tepër, siç është për shembull shenja e binjakëve. Ju tani do të përballeni me shumë ndryshime, mos harroni që e keni ende Marsin në shenjën tuaj, kështu që ndikoheni me të vërtet nga këto ndryshime të mëdha që sjell kjo hënë e plot plus ndikimet që krijon me planetet të tjerë, kështu që buni gati për gjëra që i zbuloni, nuk ka për të munguar ankthi, nuk ka për të munguar trysnia, dhe psikologjikisht dhe mendërisht keni për të qenë shumë të ngarkuar, kështu që do thosha bëni kujdes. Është Marsi ai i cili ju bën të jeni si ai baruti që është gati për të marrë flak dhe po mori flak shpërtheu, kështu që bëni kujdes se çfarë thoni, çfarë nxini nga goja, mund të thoni gjëra të cilat do të jenë të panevojshme dhe do të ndikojnë keq. Shumë keq madje në marrëdhënien tuaj me të tjerët, sepse do i lëndoni personat që i doni, por për më keq akoma nuk do të mund të rishni ato që thoni pas dhe ata nuk besoj se do t'ju falin kësaj here. Kjo hën ju ndikon më tepër në fushën e karrierës, por dhe të familjes, dhe këtu do të keni dhe ngjarje të cilat rrjedhin shumë shpejt, shumë ndryshime, për sa i përket banesës vetë si banesë, por edhe si tua them, si pron, si pron, kështu që bëni kujdes me pronën tuaj, banesën tuaj, me personat cilët bashkëjetoni, me martesën tuaj, por edhe me statusin tuaj në via të përgjithshme, pse? Sepse nuk e di, por që këtu ankthi është i akumuluar në këtë fushë, në këtë sektor të jetës tuaj. Që t'u jap një shembull ta kuptoni më mirë. Ju
mbase jeni shumë të dhënë në karrierën tuaj, okay? Por që dhe familia ka ato kërkesat e veta. Kështu që prej shumë kohësh mund të jeni duke i dëgjuar duke thënë që po na ke lënë pas dore, po vetëm punon, po dalëre ti se ka dhe halle shtëpia, e kuptoni gjëra të tilla, domethënë, kështu që ju mund të acaroheni sepse fundja çdo gjë që e bëni për ta, për këta persona tuaj të dashur, por që do vi moment që do shpërthejnë të thoni pikërisht të gjëra që unë thash, por që jo kaq bukur sa unë i thash, dhe do të ndjeni tepër të trisnuar, por edhe të frustruar nga këto situata që do krijohen, si nga ambienti i punës, por edhe në shtëpi, do vi moment që do psoni një blackout. Dhe duke qenë se truri juaj është tërkohës i ngarkuar, duke mos qenë i ngarkuar, atëherë nuk mund ta imagjinoj domethënë se çfarë do të mund të ndodhi me ju. Kështu që shumë e madhe është trysnia për ju, dhe kuptoni gjithashtu se në këtë moment në cilin ndodheni, dhe ju thashë jo në plot sjell përfundim të cikleve të caktuara, mbyllen situata, mbyllim relata dhe marrëdhënie me persona të caktuar, këtu edhe ju jeni në po të njëjtë në këtë fazë ku një kapitull mbyllet dhe është momenti që të hapet një kapitull i ri, kjo dhe përsa i përket jetës tuaj personale, po dhe përsa i përket jetës tuaj profesionale, ka ardhë momenti që të filloni diçka të re, duke qenë se e kaluara nuk ju shërben më në asnjë gjë. Kështu që po do të dali situata të papritura, duhet të përshtateni kushteve të reja të jetës tuaj, mund të përshtateni një ambient të ri pune për shembull. Kushtet në familjen tuaj mund të kenë ndryshuar, vjen një pjesëtar i ri ose i shtohet një pjesëtar i ri familjes. Varet, mund të dalin probleme familjare ku një person i juaj i dashur duhet të jetojë me ju. Ndryshon çik situata apo jo, mbet çik më e vështirë, duhet të përshtateni pra me situatën e re në ambientin e punës, pastaj varet o lëvizni ambient pune ose ndodhi ndryshime brenda ambientit të punës, por që sido që të jetë janë çështje këto të cilat kërkojnë edhe një farë zgjidhje, vetëm një zgjidhje është përshtatja. Sa më mirë të përshtateni, aq më mirë dhe do arrini t'ja dilni. Por është edhe momenti ku dalin sipërfaqe probleme familjare që menduat se i kishit hequr qafe. Në fakt asgjë e tillë nuk ka ndodhur, ato rikthehen që dhe kërkojnë zgjidhje. Tani ju thash që protagonisti kësaj hëne të plot është Marsi. Është Marsi i cili aspektin e tij me të nuk e ka fare të mirë, sigurisht që ju bën më tepër karrierist, sikurse ju thash, sigurisht që i shton ato ambicjet tuaja, por edhe ju bën të nxitoni, duke qenë se ju i doni gjëra tani për tani, dhe tani për tani asgjë nuk bëhet, dhe duke dashur që t'i arrini gjërat shpejt e shpejt, nuk i diet se kë do sakrifikoni apo çfarë do të sakrifikoni. Unë them kujdes. Kujdes, meni gjërat me qetësi, mos u nxitoni, shikoni dhe mundësitë tuaja, arrijet apo s'arrijet në këto kushte që jeni, nuk ka pse të ndodhin gjërat me se s'bën tani. Kur edhe Saturni të kaloi në shenjën e peshqeve, do ju kërkoj të paktën do mundohet që t'ju ruaj pak trut e kokës, mos të çmendeni fare, kështu që them se duhet ai momenti ku do të duhet të rriqeni paksa, ta shikoni situatën çik për së largu, okay, me çik më tepër qartësi, me mendje më të kthjellët, që të dini dhe ju se ku po shkoni, sepse do ju marri me të vërtet një furie e madhe që në atë moment nuk do dini më se ku jeni, kush jeni, çfarë kërkoni dhe çfarë po bëni, por që do e keni dhe atë mundësinë që do të rriqeni paksa dhe të kuptoni se ku jeni realisht, nuk kanë për të munguar nga jeta juaj dhe persona që me të vërtet ju duan dhe pikërisht tani keni për të kuptuar se kush janë personat që me të vërtet ju duan dhe ju duan të mirën. Tani kuptoni se kush janë këta persona, si në shoqëri, si në ambientin e punës, si në shtëpi. Merrni vendime, po me mendje të kthjellët, sikurse ju thash, që mos të gaboni dhe asgjë në nerva e sipër dhe në nxitim e sipër dhe kujdes, me të vërtet kujdes se çfarë nxini nga goja po apërsëris dhe njëherë sepse do të dëmtoni veten tuaj, por dhe do të krijoni krizë aq të mëdha sa që do të jetë e pamundur të rikuperoni më me persona tuaj të dashur. Okej, okay? Me persona tuaj të dashur. Kujdes ju që jeni në fillim, domethënë aty afër datës të lindur aty afër datës 3, por deri në datën 10, ose nëse keni domethënë sikurse ju thash më përpara, planet ose horoskop, ndryshe thon ascendent, hën e planetë të tjerë në shenjat si vet shenja juaj, në shenjën e Virgjëreshës, të Qishtarit ose të Peshqve, jeni ju që do të prekeni më tepër. Kalojmë tek shenja e Virgjëreshës. Ju
Bravo, gjitha dritat mbi ju i keni, jeni protagonist të kësaj ngjarjeje planetare, dhe çfarë do të shihni? Shumë gjëra keni për të parë, edhe ju si shenja parafolse, shumë keni për të qenë ankth, ju jeni qenë në ankth gjithë jetën tuaj, ju nuk dini të jetoni pa ankth, sido që të jetë, por që tani shtohet. Edhe më tepër, që orientimi një, ankthi 2, doni të tini gjitha nere të largoni, zdini ku të veni, zdini si t'ja bëni, por që kur zakonisht hënat e plota ndodhin në shenjën tonë, ky është dhe momenti ku duhet të reflektojmë, okay? Duhet të reflektojmë, duhet të shikojmë se ku jemi realisht, çfarë kemi arritur deri më sot, nëse gjërat i kemi bërë siç duhet, nëse ka gjëra që nuk i kemi bërë siç duhet ose nuk na shërbejnë, më duhet të largohen. Pra, është momenti që marrim vendime të rëndësishme, si për veten tonë, ashtu edhe për të ardhmen tonë. Kështu që për ju, shenjë dashur e Vigjëreshës, nuk ka më andallim loje, nuk keni më çfarë të prisni. Ky është momenti juaj, sidomos nëse keni lindur, ju thash, re datës 13, atëherë nuk ka më kohë për të humbur, ose doni apo s'doni, ju thjesht duhet të merrni vendime të rëndësishme. A do të tronditeni? Sigurisht. Sigurisht të tronditjet ka për të qenë me të vërtet të forta. Dhe gjatë gjithë kësaj faze, do me thënë, mendoni që njës 3 ditë para dhe vazhdo dhe 3 ditë pas, do me thënë, i bie nga data 4 do ndjeni goxha trysni të madhe, do thosha këtu ka, shiko, në fakt ka filluar kjo gjë që shumë kohë më para. Edhe ka filluar 100 jam përpara dhe besoj se ka shumë persona që do më mbështesin në këtë gjë që them. Shumë prej nesh i përkasim këtyre shenjave, e kemi ndjerë trysnin shumë shumë më përpara. Okay, dhe sidomos nëse keni edhe planet të rëndësishëm në shenja si Demi, Ujori, Luani apo Akrepi, atëre sigur që i kemi ndjerë shumë herë për para këto trysni dhe këto po trysni më tepër, do me thënë dhe këto blokesa psikologjike, si do që tjetë, po, problematika tani është me madhe, duhet me se zbën të gjejmë zgjidhje, pse se kemi arritur, kemi prekur limitet tona dhe normalisht nuk ka më, ju thash, nuk mban më uj pilafi, si do që tjetë. Kështu që përsa i përket marrëdhënieve 1, përsa i përket bashkëpunimeve 2, përsa i përket punës që bëni 3, por dhe pamjes tuaj, sepse jemi në banesën e parë, ëndrave, aspiratave, pritshmërive, frymëzimit që keni. Atëherë të gjitha këto janë në qendër të vëmendjes tuaj, dhe këtu duhet të merrni vendime të rëndësishme. Nuk përjashtohet gjithashtu shëndeti juaj dhe gjendja juaj fizike, përditshmëria juaj dhe rutina të cilën ndiqni, dhe e sigurt që nëse nuk keni më të kënaqur nga puna që bëni, ju a thash dhe ju a përsëri, sikur se e thash që në fillim, nuk çuditem nëse do të merrni dhe vendime radikale për sa i përket karrierës që keni dhe që ndiqni, dhe nëse mendoni se nuk është e dure, atëherë ka ardhur momenti i jepni fund. Por si do që të jetë, ju thash, marsi merr pjesë, bëni kujdes, nuk duhet të nxitoheni, duhet të keni menduar gjërat mirë, jeni metodik, jeni detajist, kështu që uroj të keni hartuar një plan dhe një strategji përpara se të merrni vendime të rëndësishme. Mirë do të ishte të mos i super analizoni gjërat që keni zakon, sa më shumë të futeni në analizë, sa më shumë ti ngacmoni gjërat, aq më tepër dhe i vononi, ngatëroheni dhe duke qenë se dhe Neptuni i merr pjesë në këtë hënë të plotë, ç'orientoheni dhe kur ç'orientohemi, pastaj kalojmë në një tjetër lloj realiteti, atë të ëndrrës dhe të ëndrrës të mashtrimit, mashtroni dhe veten tuaj pastaj. Dhe ngatroni vërtet realitetin me ëndrrën. Kështu që le të themi ka ardhur momenti shikoni gjërat ashtu sikur se realisht janë, dhe mundohuni që të mos i ngatroni më tepër nga që janë të ngatëruara me detaje, okay? Duke parë detajet. Kështu që nga njëra anë, duket qartë që ka gjëra që nuk ju ecin, nuk ju shkojnë ashtu sikur se ju prisnit apo keni pritur, e shikoni se çfarë është ajo e cila nuk shkon, çfarë ju bën keq, por nga ana tjetër, nuk e di, mbase edhe keni frikë të merrni një vendim të rëndësishëm. Pse? Sepse aq shumë do i fryni gjërat, aq shumë detaje do kaloni saqë në fund edhe mund të anullohet fare, domethënë si vendim. Mos u tërhiqni, mos u largoni nga njerëzit që ju duan, mundoni ta luftoni këtë lloj situatën cilën do të ndodheni psikologjikisht, ua thash do të jeni goxha të rënduar, por që nuk është edhe zgjidhje të mbylleni në botën tuaj dhe të përjashtoni të gjithë nga jeta juaj. Kjo është një kurth i madh që në vend që t'ju ndihmoj mund t'ju bëj të shikoni gjërat dhe më keq,
edhe në mënyrë më të vështirë, e kuptoj që një pjesë e juaja ka nevojë të ritë vetëm për të kuptuar se si janë gjërat realisht, nuk do ju pëlqejë ajo që do zbuloni për veten tuaj dhe për realitetin ku jetoni, por që ky është momenti, okay, ky është momenti. Do të mundoheni shumë prej jush të mbuloni ato gjërat që nuk shkojnë, por të justifikoni, okay, ose persona ose situata, ose dhe veten tuaj, okay. Po mundohem, jam munduar, po nuk ja dal dot, po nuk bëhet, po ai më do, po ka ca gjëra që ku nuk shkojnë, nuk shkojnë. Sado që të mundoheni ju ti rregulloni, ti zbukuroni, e vërteta është e vërteta. Okay, dhe vjen një moment që duhet të përballeni me këtë të vërtetë dhe pikërisht ky është edhe momenti. Marsi tham që merë pjesë, kështu që çfarë gjë që duhet thuhet, do shpërtheni dhe ju, nuk do të bini dakord me të gjithë dhe me gjithë shka, dhe sidomos kjo gjë të ka përqen ndikim të kjo në jetën tuaj personale, dhe po sidomos profesionale, tani duke qenë se kjo është data 7 dhe shumë do të lëvizin datën 7, kemi dhe festën e mësusave dhe kemi dhe një ditë më pas, femrat do të dalin, po do të ketë edhe keqkuptime, do të ketë edhe mos rënje dakord, tjetër the mund, tjetër kupton tjetri, jo po unë thash kështu, jo po ti e the ashtu, jo po pse ti e more kështu, po unë desha ashtu, e kështu me radhë, domethënë kemi përplasje të tilla. Okej, okay, po dhe në ambientin e punës bëni kujdes, sidomos nëse jeni në një ambient pune që ka ndryshime dita ditës ose është tepër impenjativ. Pse? Sepse ju thash, për ju që do të ndiheni tepër të lodhur, ju thash edhe se çfarë vendimesh do të merrni lidhje me punën tuaj, por mos haroni se sa jeni lodhur, edhe sa jeni lodhur për ta pasur atë punë që keni. Dhe me të vërtetë që të vjen majtë hundës ndonjëherë thua ika, por që pa një plan të dytë, pa një agent, pa një orientim, mirë do të ishte ta rimendonit edhe një herë, okay? Kështu që mendojini mirë gjërat përpara se të veproni, mendojini mirë gjërat përpara se t'i thoni, që të mos përfshjeni pastaj situata nga cilat nuk do dilni dot dhe ca situata e vështirë do e bëni edhe më të vështirë akoma. Ka momenti që përmes të vërtetave që do të thuen ose që do të përballeni, të shokoheni dhe mbasë dhe ndoshta nuk e di, kam çik frikë për ju këtë moment, shoku do të jetë nuk e di, shokim i madh. Do të dilni jashtë këtij pritshmërive tuaja. Do të jetë një moment i vështirë, por që të paktën shërbejnë. Pse? Sepse e kuptoni realisht se ku jeni dhe jepni fund dhe vazhdoni diku tjetër që ja vlen edhe më shumë. Por ju tani shenjë dashur e shigjetarit, kjo hën e plot, ju prek edhe juve në sektorin e karrierës dhe të orientimit profesional. Ju prek përsa i përket statusit tuaj në ambientin e punës, profilit që keni, famës, imazhit, të gjithë, domethënë të gjitha këto gjëra i prek dhe indikon, dhe shumë ju intereson mendimin që të tjerët kanë për ju. Por nuk është vetëm se ju ndikon këtu në këtë sektor, ju ndikon dhe në sektorin e familjes, okay? Të shtëpisë, kështu që këtu duhet të merrni, sa thuash, vendime të rëndësishme, duhet të përballeni me situata që ka ndodhur dhe më përpara, impenjimet janë të mëdha në punë, por dhe kërkesat janë të mëdha në shtëpi, kështu që duhet të gjeni një të mesme të artë. Për ju që doni, ose më saktë keni më tepër kërkesa përsa i përket profesionit që keni, do me thënë kërkon të ndryshoni statusin tuaj profesional, doni të arrini më lartë, doni të tregon gjithë se sa vleni dhe keni, si ta thuash, keni dhe ju ato kërkesa tuaja ndaj vetes tuaj, ambicjet tuaja, kujdes mos se strapaconi më tepër veten, do me thënë nuk keni pse bëni më shumë nga ç'duhet, ndonjëherë duke dashur të arrim një rezultat të caktuar, arrim rezultatet e kundërta, do me thënë këtu mund të doni të jepni të gjithë dhe të kuptojnë që ju vleni, që ju nuk jeni rastisht atje ku jeni, por mund të arrini dhe rezultatin e kundërt, okay? Kështu që kërkoni të arrini shumë, por mund të mos arrini asgjë. Kështu që buni gati një pjesë e juaj se do të keni ndryshime në ambientin e punës. Nuk ka pse të jenë ndryshime negative, por çdo që janë ndryshime do të jenë dhe ju do duhet të përshtateni. Nuk e di se sa do të arrini do të përshtateni sepse keni për të qenë goxha në stres dhe në ankth gjatë këtyre kohëve. Nëse ju bëhet një propozim, përpara sa vendosni përpose, por jo mendoni mirë, okay? Mendoni me të vërtetë mirë. Nuk përjashtohet dhe mundësia që të
riteni në detyrë, të ngriheni në detyrë, kjo do të vi përmes përgjegjësive që ju shtohen, por që të ka përqenë edhe një moment ku do të keni mundësinë të tregoni atë që tashmë përpara se sa vleni. Okej. Tjetër, po, është momenti kur çdo mundësi që ju jepet e shfrytëzoni, por sido që të jetë përpara se të firmosni gjëra të rëndësishme dhe të angazhoheni me gjëra të rëndësishme, mirë është të mendoheni dhe të shikoni gjërat mirë. Okej, okay, dhe nëse ka gjëra që duhet ti mbyllni, për shembull në punë ose në çështje që kanë lidhje me kontrata, me nënshkrime, okay? Ose edhe në ambientin e familjes, nëse para se të toni domethën fjalën e fundit dhe para se të merrni vendime të rëndësishme, shikoni detajet, okay? Shikoni të keni mbyllur çdo detaj të mundshëm, që të mos lini gjëra të pambyllura, domethën mos të lini gjëra pezull më. Gjatë këtij momenti Neptuni është aktiv, mos haroni, dhe mund të ketë momente që gjërat ju duken super super të mira, u ta kap mundësinë mos të më iki, por ajo mund të jetë një mundësi e gabuar, okay, kështu që jo çdo gjë që do shkëlqej gjatë kësaj kohe ka për të qenë edhe florik, kështu që me kujdes edhe për sa i përket jetës tuaj sentimentale, me ndjenjat tuaja, nuk është mirë të flisni me ironi dhe nuk është mirë që të bëheni arrogant në këto momente tani, askush nuk ka nevojë për arrogancë, sidomos për arrogancën tuaj. Mundohuni që të ruani qetësinë, mundohuni të bëni gjatë si duhet, mundohuni të kuptoni dhe personat që kanë në jetën tuaj, ju doni punën, doni karrierën, doni të arrini diçka, por dhe ata kanë nevojë për ju. Kështu që nuk është momenti të përplasemi, sa kush jam unë, kush je ti, unë për ty, po i bëja nuk e di se çfarë, por mundoni që të gjeni një farë ekuilibri, okay, në jetën tuaj. Do të dalin probleme ose dhe çështje në ambientin e punës që duhet të zgjidhni, por që mbani mend që në ambientin e punës ju presin në ndryshime në vija të përgjithshme dhe kujdes shëndetin. Por ju tani të shenjë së peshqeve, direkt përballë jush është kjo hënë plot, sigurisht ju prek. Kaloni në detaje çdo gjë që është në jetën tuaj, çdo gjë që e keni në jetën tuaj dhe që duhet të analizohet tani, siç janë marrëdhëniet në vijat të përgjithshme, siç është martesa juaj, bashkëpunimet, nuk ka për të munguar trysmia, këtë keni të gjithë, as i bëhet fjalë, por mos harroni që për ju kjo është edhe më e rëndësishme si ditë, pse? Sepse edhe Saturni do të kalojë në shenjën tuaj dhe sigurisht që ju prek dhe karma vjen dhe ju troket në derë, kështu që çfarëdo lloj gjë ju thashë, keni bërë gabim, do të përballeni me pasojat e veprimeve tuaja, po dhe çfarëdo lloj gjë që është gabim në jetën tuaj ka për të dalë tani në dritë të diellit. Kështu që është momenti që duhet të uleni me këmbë në tokë, të shikoni realitetin se cili është dhe të vendosni më në fund kufi. Okej, okay? Duhet të vendosni kufi në jetën tuaj. Kështu që ky është momenti. Hapni sytë, shikoni se cili është realiteti. Fundja është periudha ku ju riteni, maturoheni, bëni më serioze, shikoni jetën me seriozitet, dhe si kjo hënë e plot, por edhe Saturni ju ndihmon që më në fund të kuptoni se ku jeni realisht me jetën tuaj dhe ju jap një shije të parë se si ka përqenë jeta juaj prej këtej në vazhdim për 3 vitet e ardhshme. Kështu që uluni, zbrisni nga ret dhe uluni me këmbë në tokë. Shumë situata i keni, nuk e di, keni super idealizuar në mendjen tuaj dhe tani është momenti të shikoni se ku jeni realisht. Sigurisht që nuk kanë për të munguar dhe mundësitë pozitive, mundësitë të cilat duhet i shfrytëzoni. Edhe do të ketë ndryshime që do të jenë pozitive, kështu që sigurisht që jo çdo gjë është me ngjyra të zeza, por që me këmbë në tokë sido që të jetë. Mos harroni që Neptuni merr pjesë në këtë në këtë situatë, në këtë ngjarje planetare, kështu që është ai i cili kryeson si planet, është planeti juaj dhe ju bën të shikoni gjërat më bukur nga ç'duhet ose ju hedh komplet në pesimizëm pastaj, kështu që dalin në sipërfaqe ato frikrat tuaja, pasigurinë tuaja, jeni të dyzuar midis realitetit edhe ëndrrës si jetoni, por që sido që të jetë, këto situata që do të krijohen tani mirë kanë për t'ju bërë, ju thash se çfarë kanë për qëllim. Ndryshimet që vijnë tani janë pozitive, mbasi do ju lëndojnë paksa ose do ju nxjerrin nga realitetia juaj, por ju ndihmojnë që të ecni në baza më si ta thuash, më të forta prej këtej e në vazhdim. Kuptoni gjithashtu që nuk do të humbisni më kohën me persona dhe situata që nuk vlejnë më.
dhe se çdo gjë prej këtej në vazhdim thjesht i përket së ardhmes. Dhe nëse ka gjëra që nuk funksionojnë në jetën tuaj, martesën tuaj, jetën tuaj personale, ju a thash, do të përballeni me këto situata dhe do ju duhet të jepni fund, por nuk është vetëm kjo, është edhe momenti ku mbase disa prej jush janë të zhytur në substanca. Okej, okay, do të thonë substanca të caktuara në tendenca ose në zakone që ju bëjnë keq, juve dhe familjes tuaj dhe personave që ju rrethojnë. Është momenti të shikoni se ku jeni, që këto gjëra po ju bëjnë shumë dëm edhe juve, po dhe personave që ju duan, dhe më në fund të jepni fund. Okej, okay, domethënë është dhe ky moment ku ju ndihmon Saturni dhe Hëna e plotë të shikoni dhe këtë gjë. Dhe të shpëtoni më në fund. Pra është momenti të gjeni forcën brenda vetes të luftoni, okay, të lini pas gjërat që ju nuk ju shërbejnë më dhe këto gjëra dhe të vazhdoni përpara. Kumari gjithashtu është pjesë e kësaj gjë që po them, okay? Është momenti të gjeni dhe ju lumturinë tuaj. Është momenti që të shpëtoni nga arkesat e së kaluarës, të hidhni hapin e mëtejshëm dhe më në fund të bëni të përgjegjshëm për jetën tuaj, për familjen tuaj, për punën që bëni për veten tuaj. Okej, okay? Për çdo që bëhet për veten tuaj, nuk do të mungojnë mundësitë sikurse ju thash. Mundohuni ama të kuptoni se çfarë ndodhet ose çfarë fshihet pas fjalëve të mëdha, po do të ketë nga ato momente që duhet të shfrytëzoni ato mundësi që ju ofrojnë, por kujdes sepse ndonjëherë edhe mund t'ju bëjnë premtime të cilat nuk janë as pak të vërteta. Kështu që ky është momenti ku prej këtej në vazhdim, do të thënë nga e kaluara deri më tani çdo gjë që ndodh ju falet, por që merrni vendime të rëndësishme dhe mbaroni me ëndërime, okay? Dhe vini me këmbë në tokë. Por nga ky moment pastaj e në vazhdim, çdo gabim që do të bëni nuk ka falje më. Okay? Ktu asgjë më tepër nuk mund të falet. Kështu që ju thash, ju që jeni sjell gabim do përballeni me pasojat e veprimeve tuaja, kështu që keni mbajtur gjëra të fshehta do ju dalin sipërfaqe, ju kanë mbajtur të fshehta do të dalin sipërfaqe, çdo gjë bëhet që thjesht të ballafaqohet. E vërteta me gënjeshtrën ose e vërteta me ëndrën. Okej, okay, realiteti me ëndrën. Duhet të marrim një farë të përballen për të dalë një e vërtet e pamohueshme. Mundoni pra të jeni të qetë edhe ju dhe ta kaloni këtë fazë sa më qetë të jetë e mundur. Nëse keni gjëra të rëndësishme për të firmosur, ju thash me kujdes lexojeni gjërat mirë një herë, dy herë, tre herë përpara se të hidhni firma dhe nëse duhet të merrni vendime në përgjegjësi të rëndësishme për jetën tuaj, për ato gjëra që nuk korrigjohen më, këtu ka ardhur fundi. Ju do përballeni me pasojat e veprimeve tuaja nëse jeni sjell keq, nëse ju kanë mashtruar, do e merrni vesh ju kanë mashtruar, sido që të jetë, prej këtej në vazhdim ju pret një tjetër lloj realizimi. Vazhdojmë tani dhe me shenjat e tjera, juve që ju thash nuk ndikojeni edhe ai shumë, por që s'do të jetë mos harroni që secili prej nesh ka dhe pjesë të tjera në hartën e vet përveç shenjës që e përfaqëson, kështu që e nisi me shenjën e dashit. Por ju tani kjo hën e plot, deri diku ju ndikon pse, sepse tham që merr pjesë Marsi, okay? Dhe Marsi është planeti juaj, kështu që kjo hën e plot duket se ju sjell shumë tension, okay? Shumë përgjegjësi, shumë shtojnë përgjegjësitë tuaja, dhe jeni detyruar të shlyeni ato deri në fund. Nuk them se do të keni shumë kohë të lirë, por atë që do të keni duhet ta shfrytëzoni në maksimum. Tani mirë është puna, sikurse thash për pjesën më të madhe prej nesh, por që edhe duhet të fokusoheni pak te familja juaj, kështu që për sa i përket punës, e di që do kaloni shumë kohë, sidomos brenda kësaj jave në punën tuaj sepse ka gjëra që duhet ti sistemoni, por sido që të jetë mundoni të gjeni një farë ekuilibri dhe të mos harroni dhe veten tuaj, çfarë do gjë që ka mbetur pas dore duhet me se zbën ta sistemoni, por dhe çështjet së kaluarës me sa duket kthehen për ti sistemuar. Dhe përsa i përket punës, pra nëse keni pasur problem të kaluarën që me sa duket rishfaqet dhe kërkon një zgjidhje imediate, dhe përsa i përket në vija të përgjithshme jetës tuaj, familjes për shumë, mund të përballeni përsëri me një problem nga e kaluara. Mund të jeni dhe të shqetësuar madje. Mund të shqetësoheni mjaft gjatë kësaj periudhe përsa i përket të ardhmes së karrierës tuaj. Shumë të lodhur do të jeni në fund të kësaj jave me gjithçka me cilën do të angazhoheni, gjithçka që do të ndërmerrni bëj që duhet ta përfundoni, sikurse thash, çdo lloj aktiviteti, por që psikologjikisht duket se me të vërtetë do të prekni pak
fundin, do me thënë duke do t'jeni gogjat të lodhur, kështu që e di që ta keni të vështirë, sepse kjo jave vështirë është, nuk është e letë, por mundoni të paktën të gjeni sikur se thash edhe pak kohë për veten tuaj. Pra, okay, në rregull, mirë është puna, e dim që kemi gjëra për të mbaruar, por që mirë është të fokusoheni edhe pak tek vetja juaj. Mos e lini pas vetes, pas dore, më falni, veten tuaj. Tani, për ju shenjën e demit, ju thash që kjo hën e plot nuk ndikon keq tek ju, apo jo? Dhe çfarë do lloj vështirësie që të dilte, shumë shpejt do të sistemoj. Kështu që për ju, siç kundër e thash dhe po e rithem, kjo hën e plot nuk është negative, për më tepër ju sjell plot mundësi të cilat duhet me se zbën të shfrytëzoni. Kështu që është momenti që mund të vini afër partnerit tuaj qofse keni pas probleme, duket se ato sistemojnë dhe nëse dini pak jashtë vetes dhe thonë gjëra që duhen thënë, këto nuk ju bëjnë keq, por përkundrazi, ju ndihmojnë që të vendosni themele të reja në marrëdhëniet tuaja dhe është edhe momenti ku përmes një frymëzimi që do të keni, ose përmes frymëzimit në vija të përgjithshme, do të krijoni me të vërtet kryevepra. Kështu që mundoni të shfrytëzoni talentet tuaja. Pse? Sepse shumë prej jush, dhe ju jeni disa prej tyre, të cilëve më saktë, talentet që kanë mund të kthehen edhe në burim fitimesh, sigurisht që ndjenjat dhe perceptimet që do të keni për gjërat rreth jush dhe për situata që krijojnë do të jenë të forta, kështu që nuk themi se nuk ndikon fare kjo hën tek ju, por që të pak të një të dini kësaj here të mblidheni, gjë që nuk e ju karakterizon, po që do dini se ku e keni edhe ju atë limitin tuaj. Do të ketë goxha kënaqësi sjell kjo hën e plot për ju. Keni kaluar goxha vështirësi dhe kjo është vetëm një gjë e sigurt, domos kohët e fundit, por që me këtë hën të plot, me sa duket arrini të lini pas gjithçka që ju ka lodhur, fillon dhe shpaloset një tjetër lloj realiteti para jush dhe përsa i përket marrëdhënieve dhe përsa i përket jetës tuaj. Ju jepet një mundësi për ta lënë pas edhe vetmin, por ju jeni vetëm, nuk i dihet se çfarë sjellin këto ditë, kështu që mundoni të jeni të hapur ndaj çdo lloj mundësie që do ju dali përpara ose çfarë do lloj gjë që fati ka rezervuar për ju. Mirë do të ishte të gjeni një aktivitet të ri me të cilin të kaloni të kohën. Ose ju thash, çfarë do llogjere që vendosni në kokën tuaj që doni ta bëni, atëre bëheni. Por nëse keni një talent dhe keni zbuluar tani apo keni kohë që keni zbuluar, mund të kthehet në burim të ardhurat, shikojeni me kujdes. Por ju tani shenjën e gafores, për ju kjo tani por ju jeni me hënë sido që tjetë, dhe mos harim që kjo është hënë e plotë, do me thënë, juve ju ndikon dhe ju ndikon jashtë mase shumë, kjo hënë, sido që tjetë, është ajo e cila ju kryeson, por që ajo që ka më te për kjo kryon si vështirësi, është komunikimi. Kështu që ju dhe keni pak katë gjukimin të rësuar, ndryshe dhe shikoni gjëra, ndryshe dhe i kuptoni, kujdes se si do reagoni, okay? Pse, sepse gjatë kësaj faze do të jeni shumë të prekshëm, do të thënë nuk do guxoj njëri t'ju thotë fjalë, sepse do e keni atë lotin gati në cep të syrit do e keni, por mos thon pastaj se çfarë mund të nxjini nga goja, kjo është tjetër histori më vete. Por që mundoni të ruani qetësim për gjithçka që mund të dëgjoni ose gjithçka që mund të vini re se po ndodh gjatë kësaj kohe dhe ju bën të ndiheni paksa të prekur, okay, domethën të fyer, do ishte fjala më e dur. Kujdes gjithashtu në mënyrën se si e ngisni mjetin tuaj, si lëvizni me mjetin tuaj. Kujdes në qoftë se keni programuar një udhëtim, nuk i dihet se çfarë ndodh, okay? Pse? Sepse edhe mund të kemi mund të shtyhet për shkak se del ndonjë problem i vogël, okay? Mund të kemi vonesa, edhe gjëra të tjera, domethënë që mund të dalin gjatë rrugës. Kështu që mundohuni që çdo gjë ta qetësoni në trurin tuaj, mundoni të mos merrni fjalë për fjalë ato gjëra që ju thonë, dhe mundoni të qëndroni larg debateve dhe keq kuptimeve sa më shumë të jetë e mundur. Pse? Do të jeni goxha të prirur ndaj këtyre gjërave, por të paktën për ai sa do mund të keni mundësi, mundoni të qëndroni larg. Por ju tani që i përkisni shenjës së Luanit, ju pra shenja e Luanit, këtu më tepër kjo hënë e plot ndikon në të ardhurat tuaja, sektorin e të ardhurave pra, në financa, dhe këtu edhe mund të dalin shpenzime të papritura, gjë që e ureni, por që mund të dalin, shiko, janë shpenzime që mund të dalin, jo se i keni programuar, po se dalin papritur, si ku se thash, por edhe mund të jemi në atë rastin ku ju zë ajo që ka ju zë juve, po kaluat një vështirësi, gjë e parë do bëni shopping,
Aty do e kaloni atë mërzin tuaj, po që kujdes të paktën, nëse do jenë shpenzime të cilat dalin për shpinë, ose dalin pa pritur, ose dalin sepse duhet të sistemohet diçka, okej, në rregull jam dakord, aty se ke në dorë. Por, në qoftë se janë shpenzime që i krijoni vetë, me kujdes sepse nuk është fare momenti për shpenzime të kota. Dhe, përveç kësaj, ajo çka mund t'ju shqetësoj edhe më shumë, është edhe fakti që mund të vijë tre ndonjë nuk e di, në rogën tuaj për shembull mund të keni një ulje roge, jo rritje roge, ose të ardhurat tuaja bie në një farë mënyrë, nuk do të keni edhe të ardhurat që keni pas. Kjo do ju stresoj paksa, kështu që përsa i përket çështjeve ekonomiko-financiare dhe çfarëdo lloj gjë që ka lidhje me to, si për shembull akorde të ndryshme ose çështje bashkëpunimesh ose edhe kontrata është të rëndësishme, duhet të jeni shumë të kujdesshëm njëherë përpara se të firmosni, për të parë se sa, do të thonë, janë të besueshme, se nuk ka diçka, nuk ka mashtrim për shkakun pas tyre, dhe më pas të hidhni firmën tuaj. Për sa i përket pastaj aspektit sentimental, aty çdo gjë është okay, okay? Do të thonë, përjashto ekonominë, financat, të tjerat janë okay. Dhe kujdes se ku hidhni firma tuaj, okay? Kujdes ku firmosni. Për të shenjës së peshores, kjo tani hën e plot, ju kërkon që ju nuk e të rini vetëm, nuk e di pse doni ka shumë të rini vetëm, por që duhet të rini vetëm që të kuptoni se duhet të kuptoni disa gjëra për veten tuaj. Do të thonë keni nevojë të rinjihni ose të rizbuloni veten tuaj, kështu që për pak kohë e shikoj që do të jeni të tërhequr nga jeta juaj sociale, nuk do doni dhe shumë takime, nuk do doni dhe shumë afrimitete, keni shumë gjëra për të menduar, shumë vendime për të marrë serioze dhe shumë probleme për të zgjidhur në vija të përgjithshme, janë probleme të cilat kanë kohë që po ju stresojnë dhe ka ardhur momenti që sido që të jetë me se s'bën duhet tani të zgjidhni që të keni të paktën mundësinë të vazhdoni përpara, pra të mbyllni disa hesape dhe të vazhdoni pastaj me të ardhmen tuaj ndryshe. Do të jeni gjithashtu dhe nostalgjik përse i përket të kaluarës, por për pak, pse, sepse kur të kujtoni se sa keq u lënduat, atëherë do thoni, po të ikësh e mos të kthesh më. E kupton, kjo është ideja. Do të ndiheni çik xhu, domethënë do të jeni çik të rënd psikologjikisht me këtë hënën e plot, por që sado të jetë ju shikoni gjithmonë përpara, lërin çka ka kaluar, çka mbetet pas, zgjidhni ato probleme që keni për të zgjidhur dhe asgjë besoj nuk ju ndal. Okej. Okay? Për ju të shenjës akrepit, ju tani ju thash, qa është do me thënë dem, qa është akrep, qa është luan, qa është ujor, juve nuk ju ndikon keq, ma dje e kundërta ju ndikon për mirë, ju thash, kjo hën e plot është e mirë edhe për ju, më në fund do të ndjeni pak sa të relaksuar, ose të pak do të mund të merrni frymë, sepse kjo nuk është as pak e keqe, por ashtu sikur se edhe për thash për shenjën e demit, edhe për ju sjell plot mundësi të cilat duhet të shfrytëzoni. Kështu që kjo është një periudhë ku shikoni se gjithë lodhja juaj, gjithë mundimi që keni hedhur në një objektivin tuaj ose në punën tuaj ose në marrëdhënien tuaj me të tjerë duket sikur shpërblen në një farë mënyre, por shpërbleni gjithashtu përmes një ëndre të madhe që realizohet ose një projekti sikur se thash që e keni nisur në një moment të kaluarës, por që tani mund të bëhet ose mund të kthehet në realitet. Kështu që favorizoni gjithashtu përse i përket takimeve që ndodhin papritur dhe madje me persona që keni kohë pa i parë, me shoqërinë së kaluarës, me miqtë së kaluarës keni kohë pa i parë, por edhe me, domethënë, si e kaluara që kthehet, domethënë, jo vetëm mundësia të ritakoni persona që keni kohë pa i parë, por edhe me njohje të reja që lindin pikërisht brenda këtyre ditëve dhe që nuk i dihet se sa ose se çfarë premtojnë për të ardhmen, por kam përshtypjen se do premtojnë mjaftueshëm. Por ju të shenjës së Britçapit, edhe ju nuk mund të them që ndikoheni keq nga kjo hënë e plot, kjo nuk ju pret, kjo hënë e plot keq, është përkundrazi, kjo një periudhë e cila ju fal shumë dinamizëm, jeni shumë të vendosur për të fituar, për çfarë në çfarëdo lloj gjëje që bëni, e keni ndarë mendjen që do bëni gjithçka duhet bërë që t'ia dilni me objektivat që keni vendosur vetes, por edhe nëse ju dalin probleme, jeni të vendosur që t'i lini ato më njëherë dhe thjesht të vazhdoni përpara për të realizuar ëndrat tuaja. Edhe vështirësitë së përditshmes, e përditshmërisë tuaj, besoj do të jenë fare të papërfillshme për ju. Kështu që për ide të reja që do keni, për oferta që do ju bëhen,
gjatë kësaj periudhe, mirë do të ishte të pranoni gjithçka që ju ofrohet, është mundësia e vetme që keni për të zgjidhur problematikat të së kaluarës dhe për të mundur të vazhdoni përpara. Kështu që përmes një komunikimi që do të vendoset me persona të rëndësishëm, përmes një, sa thuash, jo vetëm komunikimi, por përmes kontakteve që krijohen tani, përmes një takimi ose dhe një udhëtimi që mund të dali papritur, të gjitha këto vinë që të ndryshojnë përditshmërinë tuaj dhe që t'ju bëjnë të ndjeni edhe më mirë dhe të kuptoni se ardhmja për ju tani sapo ka filluar. Për ju tani të shenjës së ujorit, edhe për ju ju thash që nuk është e keqe në vjetë përgjithshme, por sido që t'jetë ju akoma ndikojeni dhe pak fare nga Saturni, sido që t'jetë pak fare do të ndjeni atë trysnin, sdo mos ju të djedit që të fundit, pjesa tjetër jeni okej, okay, dhe do ndjeni më tepër me çështjet të cilat kanë lidhje me çështje ligjore, gjyqësore, administrative, por edhe me përsa i përket çështje trashëgimish, ose çfarë do gjë që lidhet me zyra, okay, në vijat të përgjithshme. Sikur se ju thash, administrat. Kështu që do dalin disa probleme që dalin kështu si papritur në përditshmërinë tuaj, mund të përballeni me vonesa ose me vonesa si për shumë anullime, e këto në anullohet një datë, një datë gjyqi, ose shtyhet një datë gjyqi, ose do ta shikojmë çik për më vonë, ose dalin problem që se kishit parashikuar, se do të jetë shtyhen gjërat, e këto kjo është ideja dhe kjo gjë ju acaron edhe më tepër, sepse doni të mbyllni gjërat, por gjërat me sa duket nuk po mbyllen dhe që shpejt, kështu që unë do thosha përsa i përket kontratave, sidomos, përsa i përket bashkëpunimeve që kanë edhe atë natyrën ekonomiko-financiare brenda, ju do bëni shumë kujdes të lexoni mirë me qetësi edhe ju si luani, se çfarë firmosni përpara se të hidhni firma tuaja, dhe përpara se të aplikoni për një kredi, edhe njëherë shikojini mirë gjërat, shikoni nëse ju leverdis vërtet, shikoni nëse ka diçka që ju ka shkar, nuk do ishte mirë, domethënë të zbulonit diçka që keni menduar se e keni vënë re, po në fakt nuk ka qenë ashtu sikur se ju keni menduar. Mirë do të ishte pra të kushtoni të rëndësi të madhe në ato gjëra që firmosni, të paktën në shkresa me rëndësi të madhe. Okej. Okay? Kështu që trysnia do të jetë paksa, por kujdes, kujdes, kujdes me ato çështje që ju thash, por kujdes gjithashtu edhe me martesën tuaj, pse? Sepse aty mund të dalë ndonjë problem, por që nëse do dilte, për shumë juve do dali mirë, sepse ai tension i mas do krijohet, do korrigjohet në vend tjetër, kështu që prap mirë ju del. Atëre, këto ishin parashikimet për të gjitha shenjat, u ndala çik më shumë në shenjat si vigjëresha vet, vigjëresha binjakët, shigjetari dhe peshit, sepse këta janë ata që ndikojnë edhe më tepër, por që mbani mend që kjo hën fillon dhe ndikon gjithmonë 3 ditë para ditës kur kulmohet dhe 3 ditë pas. Kështu që ka goxha, domethënë që në datën 4 deri në datën 10, 11, mos harrim që ka dhe gjëra të tjera që ndikojnë dhe mund të zgjat edhe pak më shumë. Efekti i saj, kështu që gjithë java karakterizohet ose gjithë java ka natyrën e hënës së plot. Kështu që kur ju flas për hënën e plot, zërese po i flas për gjithë javën, okay? Uroj ta keni shijuar dhe uroj ta shijoni vërtet këtë parashikim që kam bërë kaq të detajuar për ju, po me shumë dashuri. Dhe do ju lutesha si gjithmonë, edhe ju me shumë dashuri, subscribe, like dhe mos harroni gjithmonë aktivizimin e ziles që gjithmonë të jeni në kohë për çdo parashikim të ri që idhet. Do të vazhdoj me postime të tjera, për momentin miru dëgjofshim.